Bashkimi Evropian arriti një marrëveshje për të zbatuar grupin e fundit të rregullave më të ashpra të kapitalit të bankave, të rënë dakord ndërkombëtarisht pas krizës financiare globale mbi një dekadë më parë, me shtesa për të shmangur rreziqet nga sektori kriptove. Pjesa e mbetur e marrëveshjes globale Basel III e rënë dakord midis G20-s dhe vendeve të tjera, përfshin masa mbrojtëse të tilla si kufit për bankat e mëdha që përdorin modelet e tyre të brendshme për të llogaritur rezervat e kapitalit. Falimentimi bankës Silicon Valley dhe huadhënësve të tjerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasojat e të cilëve u ndjen edhe në Europë dhe marrja detyruar nën kontroll e Credit Suisse nga UBS, ka vendosur në qendër të vëmendjes kapitalin. Sipas ministres së financave të Suedisë Elisabeth Svantesson, vendi së cilës mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, ky është një hap i madh përpara i cili do të ndihmojë të sigurohet që bankat evropiane të mund të vazhdojnë të operojnë edhe në dritën e goditjeve të jashtme, krizave ose fatkeqësive. Marrëveshja midis shteteve të Bashkimit Evropian dhe Parlamentit ndahet në disa elemente të marrëveshjes së Basel III nga viti 2025, 2 vjet pas afatit të rënë dakord globalisht. Paketa përfshin elemente të reja për të mbrojtur bankat nga rreziqet e sektorit të kriptove dhe për të siguruar raportim dhe zbulim të përmirësuar nga bankat në lidhje me lëndët djegëse fosile. Ajo gjithashtu forcon kërkesat për degët e Bashkimit Evropian të bankave të vendeve të treta ose jo dhe mbikëqyrjen e aktiviteteve të tyre në blok, një çështje që ka dalë në papas largimit të Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Ekzistojnë gjithashtu rregulla të reja për të siguruar që drejtuesit e lartë në banka janë të përshtatshëm për punën. Bashkimi Evropian është juridiksioni i parë i madh që arrin një marrëveshje për rregullat e mbetura të Basel III përpara Britanisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës.